Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni i lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me zhvillimet kryesore të ditës. Dy partitë më të mëdha në vend kanë shkëmbyer replika sot në distancë sa i përket çështjes së audioregjistrimit Biba Bianku. Demokratët thonë se ajo fakton shantazhet e qeverisë ndaj gjyqtarit të Strasburgut, ndërsa për socialistët audio është e manipuluar dhe se e vërteta është krejtësisht ndryshe. Ankesa që sipas demokratëve Ledi Bianku, antari i gjykatës së Strasburgut, ka bërë pranë kryetarit të kësaj gjykate pas takimit me Denar Bibën për ta është provë se përmbajtja e audioregjistrimit të publikuar të martën është e vërtetë. Siç thonë, po ashtu se e vërtetë është dhe ai që Edi Rama me ndërhyrje të tilla kërkon të punojë kundër interesave të pronarëve shqiptar. Çfarë do të bëj Edi Rama me Anjola është fakti pa ndryshuar se ta është quajturën bisedë miqësore të Denar Bibës. Gjyqtari shqiptar në Strasburg e raportoi pranë kryetarit të gjykatës së Strasburgut si ndërhyrje të palishme në punën e tij. Përndryshe mendojnë socialistët, të cilët me këtë qëndrim të demokratëve pas publikimit të audiopërgjimit, mendojnë se opozita e Lulzim Bashës ka prekur fundin. Ulzim Manja nga Selier Roz deklaron se qëndrimi i qeverisë së Ramës për t'u drejtuar gjykatës së Strasburgut ka qenë publik në vitin 2014 dhe i kushtëzuar pas borxheve të papaguara për ish-pronarët nga qeveria Berisha. Këtu s'bëhet fjalë për pronat e njërit apo tjetrit, por për një problem shtetëror dhe për interesin publik që është trajtuar në mënyrë institucionale nga qeveria shqiptare me gjykatën e drejtave të njeriut të Strasburg për t'i vënë fre hemoragjisë së tmerrshme financiare shkaktuar nga Partia Demokratike. Në audiopërgjimin e publikuar dëgjohet një bisedë mes Ledi Biankut, antari i gjykatës së Strasburgut dhe nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në atë kohë, kreu i Komisionit të Prokurimeve Publike. Denar Biba nuk e mohoi takimin në Strasburg me mikun e tij Bianku në 2014 për thotë se biseda është e coptuar dhe janë nxjerrë jashtë kontekstit fjalitë të caktuara. Në Prokurorinë e Tiranës ka nisur hetimet për audioregjistrimin mes nënkryetarit Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba dhe gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut Ledi Bianku. Televizioni Klan ka mësuar se organi akuzës ka nisur verifikimin për këtë çështje, duke kërkuar fillimisht materialin audio të publikuar në media. Prokuroria e Tiranës ka regjistruar zyrtarisht veprën penale të ushtrimit të ndikimit ndaj personave që mbajnë funksione publike për audiopërgjimin e bisedës mes nënkryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba dhe gjyqtarit shqiptar në gjykatën e Strasburgut, Ledi Bianku. Organi i hetimit ka nisur para ditën e të mërkurës verifikimin për këtë çështje. Burime zyrtare nga Prokuroria e Kryeqytetit konfirmojnë për televizionin Klan se drejt portalit që publikoi bisedën është dërguar një shkresë ku kërkohet vënia në dispozicion e materialit të plot. Pas kësaj audio do t'i nënshtrohet një ekspertimi për të saktësuar nëse është origjinal apo ka pasur ndërhyrje. Pasi të kryen këto veprime hetimore, prokuroria do të vendosë nëse do të thërrasë për t'i marrë në pyetje dy personat që dëgjohen në audiopërgjim apo edhe emrat e personave të tjerë që përmenden aty. Nëse nga verifikimi prokurorët do të arrijnë në përfundimin se është kryer vepra penale ushtrimit të ndikimit ndaj personave që mbajnë funksione publike apo ndonjë vepër tjetër, atëherë do të nisë një hetim penal. Opozita i kërkoi prokurorisë të hetojë edhe për korrupsion Denar Bibën dhe sekretarin e përgjithshëm të kryeministrisë Anjola për shantazh ndaj gjyqtarit Bianku. Sipas Lulzim Bashës, Biba e ka shantazhuar gjyqtarin, duke i kërkuar që të mbështesë qeverinë në kërkesën e saj drejtuar gjykatës së Strasburgut për të shtyrë shqyrtimin e çështjeve të kthimit dhe kompensimit të pronave, derisa të miratojë një ligj tjetër. Nënkryetari Kryeministri Edi Rama tha sot se numërohen mbi 50.000 persona të cilët kanë denoncuar problemet e tyre në platformën e bashkëqeverisjes. Edi Rama tha gjithashtu se po shtohet edhe numri atyre që shkruajnë nga jashtë kufive. Administrata publike ka pushuar gjatë Gushtit, por jo qytetarët e pakënaqur nga shërbimet që ofrohen në sportelet e saj. Shifrat e ankesave për rastet e korrupsionit, zvarritjes dhe burokracive në portalin Shqipëria që duam ka shkuar në 50.000. Dhe kryeministri thotë se ndryshimi ka nisur të ndihet, pas afro një viti që kjo platformë ka nisur të funksionojë. Është një armë shumë efikase edhe për të çliruar çdo ditë në bazë të eksperiencave dhe në bazë të hetimeve administrative që pasojnë zgjidhje e problemeve, administratën tonë nga shushunja dhe nga parazitë e grabitqar që janë ende në përkëmbë në zyrët e shtetit,
ku për hir të vërtetës ka filluar të ndjehet një ndryshim, ka filluar të ndjehet një aktivitet shumë i përgjegjshëm. Në takimin e përjavshëm me koordinatorët, kryeministri vijon të apelojë për denoncime të çdo rasti abuziv në platformën e bashkëqeverisjes, si mënyrë e vetme për të luftuar korrupsionin në zyrat e shtetit. Në zgjedhjet e ardhshme lokale do të testohet votimi dhe numërimi elektronik. Kjo është marrëveshja mes demokratëve dhe socialistëve në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ku bashkë kryetari Bledi Çuçi mohon të ketë pasur diskutime për ndryshimin e sistemit elektoral. Socialistët kanë vendosur që të pranojnë kërkesën e opozitës për të futur në zgjedhje përdorimin e teknologjisë. Bashkëkryetari socialist i Komisionit të Reformës Zgjedhore Bledi Çuçi në emër të mazhorancës thotë se do të pranojnë çdo propozim që vjen nga demokratët për amendime në ligjin elektoral, përfshirë dhe votimin elektronik, i cili do të testohet në zgjedhjet lokale në një bashki që ende nuk është vendosur se cila do të jetë. Paralelisht do të pilotohet dhe depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Rekomandim ky i OSBE Odirit. Vullneti i Partisë Socialiste është që të toleroj çdo propozim që vjen nga Partia Demokratike dhe që nuk cënon standardet zgjedhore, kushtetutën. Premisa që krijohet nga përdorimi i teknologjisë do na shërbej që të pilotojmë dhe të shohim se si mund të funksionojmë edhe se si mund të shkojmë drejt komisioneve sa më pak të politizuar. Por Çuçi mohon që dakordësia të jetë gjetur mes dy partive të mëdha për të mos prekur sistemin zgjedhor. Ai thotë se kjo çështje nuk është diskutuar pasi kërkon dakordësi politike dhe publike që shkon përtej kompetencave të një komisioni ad hoc. Sot që flasim, nuk ka një diskutim thelbësor në lidhje me nevojën për ndryshim kushtetues. Çfarë bën zoti Basha me alat e vet është agjenda e opozitës. Bledi Çuçi nuk mohon një ndërhyrje të mundshme në kushtetut, por jo për ndryshuar sistemin, por për të mundësuar votën e emigrantëve. Ka mënyra që kanë të bëjnë me caktimin e disa vendeve në parlament që përfaqësojnë vetëm emigrantët, kjo është një mënyrë, ose duke ruajtur sistemin aktual, duke bërë të mundur që ata dhe në largësi të munden të shprehin vullnetin e tyre me votë. Rastin e parë kërkohet domosdoshmërisht që të kemi ndryshime kushtetuese. Komisioni është në fazën që ka nisur të shkruajë draftin e amendimeve të kodit zgjedhor, që do t'i dërgohet për votim parlamentit. Për këtë, dy forcat politike me mbështetje financiare të qeverisë gjermane kanë kontraktuar dhe 2 ekspertë të pavarur. Burime i thanë televizionit Klan se demokratët kanë përzgjedhur ish-ministrin demokrat të drejtësisë, Ilir Rusmali, ndërsa socialistët një tjetër ish-ministër demokrat të drejtësisë, Viktor Gumin. Partia Demokratike ka akuzuar sot sërish kryeministrin Edi Rama për shpërndarje të tenderave me para publike tek persona të afërt me të. Për demokratët i tillë është edhe rasti i kompanisë së biznesmenit Agron Papuli, i cili ka përfituar 127 tendera në vlerën e 17.3 milion eurove. Janë 127 tendera që janë dhënë miku të kryeministrit Agron Papuli, që nga dita që kryeministri është ulur në atë karrike. Duke bërë një llogari të thjeshtë, rezulton se nga buxheti i shtetit, miku i kryeministrit Agron Papuli ka zhvatur 23.4 milion euro. 1.8 milion euro e përfituara në korrik të këtij viti janë kësti i fundit i një politike arrogante të kryeministrit. Akuzave të Partisë Demokratike për tenderat u është përgjigjur drejtori i komunikimit në kryeministri, Endri Fuga. Ai thotë se po përgojohen njerëz dhe hidhen shifra shumë milionshë duke bërë të kotë që tu përgjigjesh për çdo budallallëk. Fuga thotë se kryeministri dhe qeveria janë të vendosur të çojnë përpara reformat dhe të fokusojnë të gjithë vëmendjen tek njerëzit dhe tek puna në shërbim të tyre. Dy persona, Daj dhe Nip, rezultojnë të zhdukur prej 6 ditësh në qytetin e Shkodrës, teksa nuk dihet asgjë për fatin e tyre. Familjarët shprehen të shqetësuar, teksa mohojnë të ketë pasur konflikte të hapura. Prej 6 ditësh 2 persona, Daj e Nip, mes tyre janë zhdukur pa lënë gjurmë në Shkodër. Vendodhja e Gëzim Hysajt, 56 vjeç, dhe Agron Mollajt, 47 vjeç, mbetet mister. Bashkëshortja e Gëzimit Sajmira tregon se i shoqja i saj doli nga shtëpia rreth orës 20 të datës 23 gusht për një kafe me një shok
dhe nga ai moment nuk u kthye më. Datën 23 gusht, orën 8:20 minuta ka dal nga shtëpia. Edhe më ka thonë që jam të shku me pi kafe në qytet se më ka kërku një shak. Edhe kthehem në shtëpi, edhe kaq. Unë e kam marrë në telefon ka ora 9:30 minuta, që më ka thonë merr se vi me hangër darkën si çdo familjar në shtëpitë vet. Edhe e kam marrë në telefon, telefonit i ka shku zilja dhe nuk është përgjigj. Në të njëjtën kohë është larguar nga banesa edhe nipi i tij. Sajmira Ysa thot se familja dhe bashkëshorti i saj nuk kanë konflikte me njeri. Ajo kërkon ndihmën e strukturave shtetërore për të gjetur 56 vjeçarin. Ja, nuk e di asnjë gjë, unë nuk jam dieni asnjë lloj problematike, s'ka pas asnjë problem. Policia e Shkodrës është duke hetuar në 2 pista për zhdukjen e gëzimit Ysës dhe nipit të tij Agron Molla. Dyshimet janë për një pengmarrje ose eliminimin e tyre. Gjykata e Fierit vendosi sot të lërë në burg autorin e aksidentit të mbrëmjes së të dielës në fshatin Arapaj të Roskovecit, ku mbetën të vdekur 2 kushërinj, kurse 1/3 u plagos. Para gjykatës ka dalë Amarildo Çalamani, edhe ky banues në të njëjtin fshat. Gjatë seancës ai ka qëndruar i heshtur, ndërsa ka shprehur pendes për atë që ndodhi. Prokuroria renditi të gjitha shkeljet e të riut 24 vjeçar, duke e konsideruar një drejtues problematik. Ai tentoi të largohet nga vendi i ngjarjes, por u arrestua disa minuta më vonë. 2 kushërinjt, Amarildo dhe Festim Dogani, 29 dhe 24 vjeç, po ecnin në trotuar kur u përplasën nga automjeti që lëvizte me shpejtësi në një zonë të banuar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Presidenti i Republikës Ilir Meta del kundër idesë ndryshimit kufive mes Kosovës dhe Serbisë. Kreu i Shtetit Shqiptar thot për të përditshmen Albanian Daily News se çdo tentativë për të imponuar modele të ndryshimit kufive jo vetëm do të cënonte stabilitetin e rajonit, por do të vinte në rrezik edhe frymën dhe parimet e Bashkimit Evropian për të cilat ajo është investuar nga themelimi i saj deri sot. Sipas Metës, sovraniteti dhe integriteti territorial i Kosovës është realiteti i njohur dhe i pranuar tashmë nga një shumicë bindëse e vendeve antare të OKB-s. Meta thot se mbështet qëndrimin e qeverisë shqiptare në përkrajet përpjekjeve për ruajtjen e stabilitetit, integritetit territorial, karakterit multietnik të shtetit të Kosovës. Por presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili ka hedhur idenë e korrigjimit të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, thot se ka mbështetjen edhe të perëndimit për negociatat aktuale që po zhvillon me Serbinë, pjesë të cilave është pikërisht edhe kjo çështje. Për çështjen e korrigjimit të kufive, presidenti kosovar Hashim Thaçi shprehet se po e negocion duke u këshilluar me partnerët ndërkombëtar. Ndaj dhe në një shkrim të gjatë publikuar në Facebook për këtë çështje, Thaçi kërkon mbështetje popullore. Qytetarët tanë duhet bëjnë zgjedhjen e tyre nëpërmjet referendumit. Ata duhet të zgjedhin se a janë për marrëveshje paqësore me Serbinë, e cila Kosovës i siguron antarësimin në BE, NATO dhe OKB, apo duan të jetojnë në hasmëri me shtetet fqinje dhe të izoluar. Unë e di që ata do të zgjedhin opsionin e parë, prandaj dhe po punojnë në koordinim të ngushtë me aleatët tanë ndërkombëtar që paqja me fqinjet dhe integrimi të jenë zgjedhja e duhur. Marrëveshja që po synohet të arrihet sipas Thaçi do të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale që garanton integritetin territorial të vendit. Thaçi shprehet se partnerët ndërkombëtar si Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Franca, Italia dhe Anglia janë më të angazhuar se kur më parë për të ndihmuar Kosovën në arritjen e një marrëveshje përfundimtare dhe paqësore me Serbinë. Megjithatë, kancelarja gjermane Angela Merkel u shpreh një ditë më parë se ishte kundër propozimeve për ndryshim të kufive mes Kosovës dhe Serbisë, pasi ky rast mund të shërbente si precedent për të ndryshime territoriale në Ballkan. Politika maqedonase ndërkohë është përfshirë nga ethet e referendumit të emrit, edhe pse ai mbahet pas një muaji. Ndërkohë, kryeministri Zoran Zaev ka nisur takimet për krijimin e një koalicioni të gjerë politik në mbështetje të marrëveshjes me Athinën. Ethet e referendumit për marrëveshjen për emrin me Greqinë në Maqedoni ka nisur të ndihen që tani.
Rreth një muaj përpara, kryeministri Zoran Zaev ka nisur bisedimet për të tërhequr sa më shumë parti politike rreth kauzës së tij pro-marrëveshjes. LSDM-ja si parti politike përpiqet të hyrë në koalicion me sa më shumë parti dhe nga kjo do të varet edhe buxheti i lëvizjes ose koalicionit të partive politike me të cilat do të përfaqësohemi bashkë. Duhet ta shfrytëzojmë shansin historik pasi nuk është e lehtë që pas 27 vitesh të arrihet një marrëveshje për një çështje kaq të ndjeshme me Greqinë, që na hap dyert e Bashkimit Evropian. Ndërsa lideri i opozitës Kristian Miçkovski pret që referendumi të dështojë dhe qeveria e qendrës së majt të bjerë për t'i hapur rrugën zgjedhjeve të parakohshme. VMRO, DPMNE, partia kryesore opozitare, është kundër marrëveshjes për emrin që sipas saj e shndërron Maqedoninë në një shtet satelit të Greqisë. Shpresat janë që referendumi konsultativ dhe jo me fuqi detyruese ligjore të fitojë mbështetjen popullore më 30 shtator. Sondazhet tregojnë se partitë shqiptare që e mbështesin marrëveshjen e nënshkruar në Presp më 17 qershor mes Shkupit dhe Athinës, do të kenë një rol kyç në suksesin e referendumit. Marrëveshja është kusht për antarësimin e plotë të Maqedonisë në NATO dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Një zjarr i madh përfshiu në det të hapur një tragedë në Greqi. Flakët shpërthyen në garazhin e automjeteve, teksa autoritetet bën evakuimin e rreth 1000 personave që ndodheshin në bord. Një zjarr i madh i rënë në garazhin e automjeteve ndërpreu lundrimin e 875 pasagjerëve që udhtonin nga porti i Pireut drejt Kretës në Greqi. Zjarri nisi rreth mesnatës, teksa trageti Eleftherios Venizelos ishte në det të hapur, 8 milje detare larg brigjeve të ishullit vogël të Shëngjergjit. Autoritetet urdhëruan rikthimin e menjëhershëm në portin e Pireut të tragetit, ndërsa dërguan edhe motovedeta për çdo emergjencë. Asnjë nga 875 pasagjerët dhe 141 pjesëtarët e bordit të tragetit të madh nuk u lënduan. Tragedi mbërriti rreth orës 4 të mëngjesit në portin e Pireut, atje ku u nis, dhe brenda disa minutave u bë evakuimi i të gjithë personave që ndodheshin në bord. Shkaqet e zjarrit janë ende të paqarta, ndërsa hetuesit po punojnë për të zbardhur rrethanat. Presidenti Amerikan Donald Trump paralajmëron se nëse demokratët do të marrin shumicën në të dyja dhomat e Kongresit në zgjedhjet e mesit të mandatit presidencial, në Shtetet e Bashkuara do të shpërthejë dhuna. Donald Trump paralajmëron shpërthimin e dhunës në Shtetet e Bashkuara nëse demokratët sigurojnë shumicën në Kongres në zgjedhjet e mesit të mandatit presidencial që zhvillohen në nëntor. Komentet presidenti amerikan i bëri në një takim në Shtëpinë e Bardhë që pati me krerët e komunitetit të krishterë ungjillor që e mbështesin. Mediat amerikane kanë zbardhur një regjistrim audio nga takimi zhvilluar të hënën, ku mediat nuk u lejuan të qëndronin. Ata do të japin fund gjithçkaje me një herë, ata do të përmbysin çdo gjë që ne kemi bërë, do ta bëjnë këtë në mënyrë të shpejtë dhe të dhunshme, dhe me dhunë, do të ketë dhunë. Shihni Antifën, grupet e tyre, ata janë njerëz të dhunshëm. Antifa përbëhet nga grupimet e majta të krijuara për të kundërshtuar tubimet e radikalëve të djathtë në të gjithë botën. Trump paralajmëroi se një prej ligjeve që demokratët do të rikthejnë në fuqi do të jetë amendamenti Johnson i miratuar në 1954. Ligji ndalonte në mënyrë absolute pjesëmarrjen e grupeve fetare në fushatat elektorale. Ky ligj u shfuqizua kur Trump erdhi në pushtet. Në këtë mënyrë shefi i Shtëpisë së Bardhë paralajmëroi komunitetin e krishterë se nëse republikanët nuk marrin shumicën në Senat dhe dhomën e përfaqësuesve, ata do të privohen nga shumë të drejta. Sezoni turistik vijon edhe për te i muajt gusht, ndaj dhe Ministri Blendi Klosi ka garantuar se strukturat shtetërore do të vijojnë të jenë të angazhuara për çdo problematik. Nga Morina, a i garantoi se pastrimi i plazheve do të vijojë të jetë në vëmendjen e autoriteteve. Nga pika kufitare e Morinës, në një takim me efektivët nga Kosova, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi tha se të gjitha strukturat do të jenë në gatishmëri edhe gjatë muajit shtator për të siguruar një sezon të suksesshëm turistik. Ajo çfarë kemi kontaktuar me gjithë turistët gjatë ditës sotme është një dëshirë e tyre për të kaluar deri në fund të shtatorin pushimet në Velipoj, Shëngjin, Durrës edhe më pastaj në zonën e jugut, dhe për gjitha këto ne do të vazhdojmë të mbajmë strukturat tona nga gatishmëri që sezoni turistik edhe gjatë muajit shtator të jetë me të njëjtat parametra, me siguri maksimale, pasërti maksimale dhe po ashtu me shërbim sa më të kontrolluar dhe cilësor për turistët. Ministri Klosi u ndal edhe tek të rinjtë e Smile Albania, për të cilët tha se po u ofrojnë pushuesve mikpritjen shqiptare për një turizëm të suksesshëm. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia e ka sjellë si shembull
punimet në rrugën Besnik Hidri në Laprak për të treguar se i njëjti standard përdoret si në qendër ashtu edhe në periferi. Ai tha se në fund mandatit parë, investimet do të prekin çdo zonë. Përfundojmë punimet për rrugën Besnik Hidri në Laprak. I pranishëm gjatë inspektimit të kësaj rrugë, kryebashkiaku Erion Velia i tha se ky investim tregon vëmendjen që Bashkia e Tiranës po i jep në vitin e fundit të mandatit të parë investimeve në periferi. Bregu Lumit prek në vitin si 11, si 9, si 8, si 4. Dhe nëse viti i parë ishte viti i emergjencave, viti 4 është viti i periferive. Ne kemi kaluar pjesën më të madhe të Gushtit në periferi. Ne duam që gjithë zona e Bregut Lumit në të 4 njësitë të lidhet me Tiranën dhe të kenë një standard, si në ndriçim, si në infrastrukturë, si në fibër optike, si në kanalizim. Kreu i bashkisë siguroi se deri në fund të mandatit të parë të gjithë qytetarët e kryeqytetit do të ndjejnë investimet në çdo zonë. Na mbetet të japim një sforcë të fundit deri në datën 17 shtator kur hapen shkollat, për të mbyllur të gjithë infrastrukturën arsimore, çertë dhe kopshte shkolla dhe besoj që në një mënyrë proporcionale në të gjithë territorin e Tiranës, të gjithë do kenë parë dhe shijuar punën e bashkisë. Rruga Besnik Hidri në njësinë 11 është pajisur me trotuare në të dyja krahët, ndriçim dhe sinjalistikën e nevojshme. Çështja e largimit të policisë nga stadiumet ka përçarë klubet e Superligës, ndryshe nga krerët e Skënderbeut dhe Kuksit, të cilët kërkojnë rikthimin e uniformave blu, administratori flamurtari Sidani Drizi thotë se është momenti që klubet të marrin në dorë menaxhimin e tifozerisë. Në Brazil, ndërkohë një ndeshje mes skuadrës vendase Santos dhe asaj argjentinase Independiente u pezullua në minutat e fundit pasi tifozët tentuan të pushtonin fushën e lojës. Cristiano Ronaldo nuk do të përballet me kombëtaren italiane në ndeshjen e përfaqësueses portugeze të vlefshme në Ligën e Kombeve dhe vendimin e ka marrë trajneri i kombëtares portugeze. Një asteroid në përmasat e 2 avionëve të mëdhej ka kaluar shumë pranë tokës dhe sipas NASA-s, ai ka vënë në rrezik ndiqjen. Një asteroid me përmasat e 2 avionëve të mëdhenj Boeing kaloi natën mes të martës dhe të mërkurës në afërsitë të tokës. Asteroidi 2016 NF-23 konsiderohej nga Agjencia Hapësinore Amerikane NASA rrezik potencial për planetin ton. Asteroidi kaloi pranë tokës, por në një distancë të sigurt, rreth 5 milion kilometra larg. Shpejtësia e lëvizjes së tij ishte pak konceptueshme për njerëzit, 32.000 km/h. Megjithatë, të dhënat e këtij trupi qiellor janë bërë pjesë e arkivit të NASA-s për objektet që kalojnë pranë tokës në një distancë të afërt dhe që për shkak se mund të përbëjnë rrezik për planetin ton, mbahen në mbikëqyrje. Një modele 20 vjeçare me sindromën Down është vënë në fokus të javës së modës në New York. Ajo ka deklaruar se arritja e saj tregon se ëndrat mund të bëhen realitet. Një nga lajmet më frymëzuese të kësaj vere vjen nga Spanja dhe flet për ëndrat e realizuara dhe pengesat e kapërcyera. Çdo vajzë që është pjesë e botës së modelingut e ka patitër ëndër të jetë edhe pjesë e pasarelave apo eventeve të mëdha ndërkombëtare, të tilla si New York Fashion Week. Një mundësi sa e jashtëzakonshme, aq edhe e vështirë, sidomos për Marian, një modele spanjolle e cila vuan nga sindroma Down. Por kjo nuk e ka penguar 20 vjeçaren të ndjek pasionin e saj të madh, duke u kthyer kështu në modelen e parë me sindromën Down, që do të sfilojë në New York Fashion Week. Ëndrat mund të bëhen realitet, kështu e ka nisur shkrimin në blogun e saj modelja e veçantë, e cila u tregon fansave se si u kontaktua një mbrëmje gushti nga vajza e koordinatorit të eventit të madh të modës në New York. Marian është zgjedhur si modele nga stilistja Talisha White, e cila do ta bëjë atë të sfilojë me veshjet e saj në 8 shtator 2018. Duket si një përrallë e bukur, morali së cilës është vetëm një: mos i çdor kurrë dhe gjithmonë luftoni për ëndrat tuaja. Ditët e fundit të gushtit sjellin edhe ulje deri në 50% të çmimeve në rrjetin Edicianeve Glob, ulje të cilat përfshin të gjitha produktet. Fund sezoni në klub ka sjell ulje deri në 50% për të gjitha produktet.
Nëse keni shpenzuar shumë për pushime, Glob ju fton të kurseni duke bërë blerje të zgjuara dhe të përfitoni nga uljet që do t'jenë vetëm për 2 ditë. Glob ju surprizon në këto ditë të fundit të sezonit veror, duke sjellë për të gjithë ulje deri në 50% për të gjitha produktet, si ato elektroshtëpiake edhe elektronike. Ofertat në Glob prekin mbi 500 produkte vetëm në data 30 dhe 31 gusht, mes tyre lavatricen Ariston, fshesën Philips me depozit plastike, si dhe aparatët celular. Vetëm për këto 2 ditë uljesh, lavatricen Ariston 8 kg do ta gjeni me 50% ulje. Fshesën Philips me depozit plastike, në këto ditë uljesh do ta gjeni me 37% ulje. Dhe për të gjithë fansat e teknologjisë, në këto ditë, në data 30 dhe 31 gusht, do të gjeni Galaxy A8 me 15% ulje. Në këtë bum ofertash, çdo kush mund të gjejë markën e tij të preferuar me super ulje si AEG, Electrolux, Siemens, Samsung dhe Philips. Ofertat e rrjetit të dyqaneve Glob do të jenë prezente në Tiranë, si dhe në Elbasan, Fier, Vlorë, Sarandë dhe Lezhë. Këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ. Faleminderit që na ndoqët.